Festivali Muzikës Internacionale, Mik Festival ka qelur si pari në qytetin e Korçës, në një mbrëmje dedikuar muzikës gjermane. Ekzekutimi i pianistës Elda Laro dhe dy violinistëve gjerman në natën e parë të festivalit entuziazmoi të gjithë të pranishmit në sallën e teatrit Korçës. Për të katërtin vit radhazi, Festivali Muzikës Internacionale Mik Festival ka qelur si pari në qytetin e Korçës, në një mbrëmje dedikuar muzikës gjermane në teatrin Anton Zakoçajupi. Ndryshe nga vitet e tjera, ky festival do të njohë më tepër zgjerim të kufive rajonal, duke shkuar për herë të parë në Kolonjë, por edhe në mrekullitë e liçenit të Prespës në Malingrad. Ky vit është komplet i veçantë, është një vit ne të gjithë kemi etje për artë, e dini që pandemia dëmtoi shumë njerëzimin, po dëmtoi artin e gjunjëzoi. Dhe ne sot jemi më shumë se çdo herë tjetër për të thënë që pa muzikën, pa artin, pa skenën, nuk ka jetë. Jeta do vazhdoj. Ekzekutimi i shkëlqyer i pianistes Elda Laro dhe dy violinistëve gjerman në natën e parë të Mik Festival entuziazmoi të gjithë pranishmit në sallën e teatrit të Korçës. Çdo herë që kthehem në Shqipëri, janë emocione komplet tjera, emocione shumë të forta, edhe shumë më ndjej vetëm me shumë përgjithësi. Pas më shumë se një viti ku publikut i kanë munguar aktivitetet kulturore, artistë e njohur shqiptar e ndërkombëtar do të bëhen miq të juglindjes për të dhuruar 4 netë mrekullueshme me interpretimet e tyre.